Projekti për rikonstruksionin e rrugës Shkumbini në lagjën numër 14 të qytetit ka ngritur në protestë banorët e zonës. Dy janë pretendimet e tyre. Së pari, që ky projekt prek banesat, çka do të thotë që dhjetra prej tyre duhet të shembe. Dhe së dyti, zbatimi i tij do të thellojë problemin e përmbytjeve në zonë. Ne jemi dakord që rruga të ndërtohet. A kuptove? Po të ndërtohet me parametrat që i këtë kohës, a kupton ajo? Tashi, këtu ka sipas nesh këtu ka abuzime. A kuptove? Duke filluar prek kanali që mbulohet dhe fut një tub që domethënë nuk i përballon ujrave kur vin shkarkimet e shiut, a kupton ajo? E para. E dyta, pastaj këtu ka një gjërsi që i plotson parametrat e rrugës. A kuptove ajo? Tashi, këto çfarë bëjnë? Duhen me uspostuar që të shemin shtëpijat, të shemin avullijat, të shemin shtëpijat, prishin biznese, a kupton ajo? Domethënë një kohë që parametrat i përmush rruga. Unë kërkoj vetëm drejtësi. Kërkoj si të zbatot rregullis jashtë, sepse gjendësia ekziston, gjendësia rrugës ekziston për trotuar, ekziston për shtyllën e qenit, do të më spostu 2 metra, ti as vetëm nga firmat, ti as hilja të firmës se ka investim më shumë dhe do të më bëkosim këtë investim si do të më ashtu, do të më bëkosim edhe me na shkit ne si ashtu. Janë bi 40 shtëpi do i ka përrezje këtu, gjatë krah. Tu që nuk kam pani herë të mushet kanali më ran. Të mushim në ran. Do shatë si shakon që mi dhe që e pa thonë të revizori, a do stada për mes, rrugë tjetër s'ka. Ashtë 850 metrë rruga që do pëhyn nga 2 metrë gjdo objekt, gjdo familje do preke. Kjo preke bat për një arsy se nuk investojnë taman me bëjnë investimin taman. Kanali është 16 metrë gjërësi veni, navli. Këto, ne këtë rrugë kemi shtru vetë, të hapisht tani me skavator, këtu ka 1 metër bazament e kemi shtru vetë me qakull. Ska adas njëri, 26 vjetë bëjnë këtë vend. 26 vjetë. Tani, hedhin në rarë deti, projekti ka qenë me mu lume zhavarë. Aty hedhin në rarë deti, tu të bëtë ma keshë. Vlera investimit ka fshifrën e 33.860.952 lekë me të vëshë, nërsa afati punimeve për rekonstruksionin e rrugës Shkumbini është përcaktuar 84 ditë.